Çfarë ndodhi në salën Georgievskaja në nëntorin e vitit 1960? Cilat ishin arsyet e përplasjes Enver Hoxhës me Nikita Hrushovin? A i rrezikoi jeta udhëheqësit shqiptar? Apo janë sajesa për të ushqyer mjetet e propagandës? Pikërisht për këtë do flasim. Në kujtesën e shqiptarëve kanë lënë gjurmë të thella i zhvillimet e tensionuara të asaj periudhe, kërcënimet e hapura, përplasjet në bazën e Pashalimanit, mobilizimi ushtarak dhe gjendje gatishmërisë nga frika e sulmit të mundshëm të trupave ruse. Delegacioni shqiptari kryesuar nga Enver Hoxha shkoi në takimin e veçantë të vendeve të kampit socialist. Kishte filluar qarje madhe me Bashkimin Sovjetik, u konsiderua si një tradhëti që Hrushovi i bëri marksizëm-leninizmit. Pas atij momenti, Enver Hoxha krijoi lidhje me aleatin e tij të ri, Kinën e Mao Tse-dunit. Po çfarë thot vetë përkthyesi Enver Hoxhës për atë takim të jashtëzakonshëm, ku do të përplasej me njeriu më të fuqishëm të kampit socialist asaj kohe? Si vijoi udhëtimi i çuditshëm i tyre dhe përse delegacioni shqiptar u vendos të vilën më të shmangur nga Moska? Agim Popa tregon për ditët e tmerrshme të nëntorit të 60-s, kur Enver Hoxha vendosi të përballej çmendurisht me liderin e supershtetit komunist, Nikita Hrushov. Për herë të parë dëshmohet për të vërtetën e madhe se çfarë ndodhi në mëngjesin e 10 nëntorit në vilën e Leninit, në Zareçje të Moskës, ku ishte vendosur Enver Hoxha, kur aty vërshuan befasisht birojës të njohur të superstetit komunist, Mikojani, Kozlovi, Torezi dhe Suzlovi, qastet e pabesueshme kur Enver Hoxha u përballë me Hrushovin, pra paskenë e organizuar nga i në salën Georgievskaja, kur u vendos me qëllim poshtë podiumit ku mbanin fjalimet e tmerrshme i aleatët e tij politik. Gjestet e pahishme të Hrushovit gjatë takimit më të bujshëm të globit, gjë që gjatë fjalimit shokues të Enver Hoxhës përshkonte me dorë fytin duke imituar prerjen e kokës. Bizeda e tensionuar në hollin e sallës kur Hrushovi fyeu publikisht Enverin, ndërkohë që u përball më njëherë me poshtrimin që i bëri Memetshehu, i cili kundërveproi me irritimin e tij të pabesueshëm. Arkivi lajmi referohet Ballkan Web dhe ka publikuar detaje interesante të kujtimeve të përkthyesit Agim Popa. Po ju një kurreshtar dhe më dëgjoni. Delegacioni që vajti në Moskë përbëhej nga Enver Hoxha, Hysni Kapo, Memetshehu dhe Ramiz Alia. Këtë delegacion sigurisht e shoqëronin edhe grupet e punës për shërbime të ndryshme, rreth 15 vetë. Vetëm përkthyes kanë qenë 3 veta. Pastaj vinin ata të sigurisë, vinte personeli tjetër ndihmës. Le të ndalemi vetëm te përkthyesit, të cilët ishin Mufit Mushi, Frederik Gjerasi dhe Agim Popa. Mufit Mushi, përkthyesi i Enver Hoxhës dhe i antarëve tjerë delegacionit në takimet ndryshme, si në momentet shlodhje apo në takime në holle. Pasi delegacioni shqiptar e kanë shoqëruar kohën jashtë mbledhjes me takime intensive, si në vilën ku akomoduan fillimisht, apo në ambasadë ku shkuan më mbrapa, dhe deri në hollin e sallës historike ku zhvillohej takimi tronditës. Pra, në këto takime i përkthente Mufit Mushi. Fjalimi Enver Hoxhës gjatë mbledhjes nga kabina e kemi përkthyer dy vetë, më të shumtë ne ka përkthyer Frederik Gjerazi dhe pjesën tjetër Agim Popa. Enveri e mbante shqip, ndërsa nga kabina jonë përkthehej rusisht. Që këtë i rusishtja që transmetonim neve përkthehej nga përkthyesit e ndryshëm në gjuhët e tjera, kryesisht në frëngjisht dhe spanjisht. Në datën 8 nëntor duhet ishim në Moskë të asistonim në manifestimin e madh të përkujtimit revolucionit bolshevik. Jemi nisur nga Rina si me avionin qeveritar, që mbehej atëherë për udhëheqjen dhe drejtohej nga Baba Çefaiku dhe Hamitul Qenaku. Delegacioni u vendos në një vilë që, sipas tyre, ishte shumë e veçantë, pasi, siç na thanë, në atë vilë rrinte edhe Lenini kur shkonte për pushime. Ajo vilë ndodhej në Zareçje, që binte disa kilometra larg Moskës. Më datën 8 nëntor, pra ditën e revolucionit madh, kur në Moskë kishin mbritur gjitha delegacionet e partive që do të asistonin takimin e jashtëzakonshëm të blokut komunist, Hrushovi shpërndau një letër që dënonte, apo të themi që ishte kundër Partisë Komuniste të Kinës. Pra, këtë letër Hrushovi u shpërndau gjitha delegacioneve pa përjashtim, përfshirë edhe delegacionin e partisë tonë. Këtë letër e shpërndau Andropovi, shefi i sektorit jashtëm të Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Bashkimit Sovjetik. Për vendet socialiste, Enver Hoxha nuk e pa emrin e vendit të vetë
në krah të vendeve socialiste që kishte renditur Hrushovi, u kryua një gjendje shumë e nderë. Situata duke që ishte acaruar së tepërmi, mbaj mend që Enver Hoxha ka refuzuar një takim që i ka kërkuar Hrushovi në ato momente. I tha Andropovit, e refuzoi takimin me shokun Hrushov, pasi Shqipëria në këtë letër që ai ka shpërndar nuk përmendet fare si vend socialist. Mbledhja e 81 partive ka filluar në datën 10 nëntor. Këtu ka ndodhur një fenomen që nuk duhet anashkaluar dhe jo më të harrohet. Pra, më 10 nëntor, kur në sallën Gjorgjevska kishte filluar punimet në mbledhje e madhe, në Vilnë delegacionit shqiptar kanë mbritur me urgjencë disa personalitete të udhëheqjes së lartë sovjetike. Ishin Mikojani, Kozlovi, Suzlovi, Pospjelovi dhe Andropovi. Të gjithë ishin njerëz të udhëheqjes më të lartë politike të Bashkimit Sovjetik. Pra, ishin anëtarë të biros politike. Ata kërkonin nga Enver Hoxha që udhëheqja shqiptare të hiqte dorë nga pikpamjet e saj, jo vetëm pikpamje në mbrojtje të Kinës, por edhe ato kundër udhëheqjes sovjetike. Enveri i refuzoi brutalisht, edhe s'kishte asnjë më dyshje se nuk do të ndryshonte asnjë presje nga ato që kishte përcaktuar në materialin e tij. Kur Hrushovi pa se Enver Hoxha nuk do të hiqte dorë nga kritikat dhe mendimet e tij, ai e caktoi vendin e delegacionit shqiptar pikërisht në krah të podiumit ku do të flisnin oratorët, me qëllim që mbi delegacionin shqiptar të drejtonin gishtin të gjitha delegacionet që do të mbanin fjalën. Ishte data 16 nëntor, kur Enveri mbajti fjalimin e tij, që u cilësua nga më të veçantët në atë takim. Pas fjalimit ti filluan sulmet, e para ka qenë Dolores Ibaluri, e cila ishte Partisë Komuniste të Spanjës. Ajo ishte më agresivja dhe me papajtueshme me Enver Hoxhën. Pasaj vinte Moris Torezi, Partisë Komuniste të Francës, Halet Bagdashi, Partisë Komuniste të Sirisë, Gomulka i Partisë Komuniste të Polonisë, e tjerë me radhë. Ka qenë data 12 nëntor, kur Enver Hoxha u takua me Hrushovin, ishte një përplasje fuqishme mes tyre. Të nesërmen e fjalimit të Enver Hoxhës, delegacioni shqiptar ka praktisur mbledhjen. Fillimisht u larguan nga vila ku ishin vendosur pasi e panj kishte spiu në çdo vend. U vendosëm në ambasadën shqiptare ku qëndruam disa ditë. Pastaj u larguam me tren për t'u shmangur do një rreziku që mund ndodhte nga ajri. Në mbledhje ka vijuar të rrinte Hyshni Kapo për të firmosur rezolutën përfundimtare. Nuk ishte e lehtë të përballeshe me Hrushovin në zemër të Kremlinit. Ja pra, to ishin kujtimet e përkthyesit Agim Popa. E ndërkohë, në kusht të vitit 67, pikërisht në kulmin e revolucionit kulturor kinez, dy përkthyes shqiptar ftohen papritur në një takim të fshehtë me kryetarin e Partisë Komuniste të Kinës, Mao Zedongun, në një rajon të fshehtë të Kinës Jugore, pranë Shangajit, ku ai jetonte larg zhurmës së Pekinit. Mes tyre ishte edhe Mythit Mushi, përkthyesi i Enver Hoxhës në Moskë. Përkthyesi shqiptar bën edhe një fotografi me udhëheqësin e Kinës Komuniste. Faleminderit.